Përshëndetje, përshëndetje, jeni me emisionin El Sonriente edhe mirë se vini në episodin e dytë. A mundesh me na tregu pak a shumë se qysh po shkon procesi i? Qysh po shkon procesi, rritën më nalën të djem. Rritën, se? Jo, u knaqe me ta. Knaqësi me punu me këta djem të rije, këto vajza, plot energji, plot pozitivitet. Përshëndetje! Hello! A jeni mirë? A jeni lodhë? Ku çfarë e po veka? Deri sa të hanë do erësh di bukë, se koka të hongër bukë, keni me zhvillu një intervistë të shkurt me ta. Për ndryshe, do erësh di është edhe pleqnar, për shembull, kur kanë kështu probleme familjet, ndarje ose belash, diçka, këshkon i bajton. Shumë mirë, vallah billah. Pasha Zotin, edhe ti. Për hajr, dhe rëshde këta shokët e ri, kush janë ata? Ata janë, njoni është Ergjoni, njoni Muhameti. Muhameti s'ka ardhë sot! Bukur, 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 me kaq e përfundojna emisionin dhe shihemi emisionin e ardhshëm.